labja që të shmend dasmat dhe fotot që donte të fshihte. Ca në Vlorë, ca në Tiranë ishte kënga e parë që Mariola Kaçani doli në ekran si këngëtare e muzikës popullore shqiptare. Vlonjatja erdhi me një videoklip që sot mund të duket shumë amator, por që në atë kohë justifikohej. Që nga ai moment Kaçani ka nxjerrë për publikun shqiptar këngë të shumta popullore, ku është shfaqur dhe për krah grupit Revolt Clan, ndërsa në shumë këngë ka duete me vllajën e saj Jurgenin. Dalja e saj publike është një moment që Mariola nuk do ta kujtonte dot. Do t'ju sjelli më poshtë disa nga fotot e klipit të asaj kohe ku këngëtarja duket shumë ndryshe. Ndërsa sot në videoklipe apo në fotot që shfaqin në internet, Kaçani i kushton shumë rëndësi Photoshopit, por duhet theksuar se ndryshimi i saj është mjaft i dukshëm. Mariola Kaçani është një nga këngëtarët e preferuara që shqiptarët zgjedhin për t'u sjellë Shqipërinë e Jugut në dasmat e tyre, ku pagesat që marrin janë tepër të majme.